që një mësues të përfitojë nga aplikimi i tatimit të ri me të ardhurat mbi 50.000 lekë më shumë në vit, është e nevojshme të bëhen ndryshimet përkatëse në ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Në analiza e projektit të propozuar nga qeveria rezulton se ky premtim nuk është reflektuar. Për pagat mbi 30.000 lekë të reja deri në 130.000 lekë të reja në muaj, taksimi të jetë 5% dhe jo 13% siç është në projekt ligj. Miratimi i këtij amendamenti do tregonte nëse majoranca ka pasur seriozisht me këtë premtim apo ka qenë thjesht një premtim elektoral bosh, një mashtrim elektoral. Prandaj, nëse ju ta mbani premtimin, duhet votoni këtë amendament. Faleminderit. Deri dje, një punonjës i arsimit paguante 3.322 lekë të reja në muaj, pra më shumë se 40.000 lekë të reja në vit. Me paketën e re fiskale, po ky punonjës do të paguaj vetëm 424 lekë, duke kursyer 2.898 lekë të reja për çdo muaj, pra 34.776 lekë të reja në vit, ose së ndryshe do të përfitoj më shumë se një pagë mujore në vit. Deri dje, një mësuese apo mësues paguante taksa 5.598 lekë të reja në muaj, pra 50.385 lekë të reja çdo vit. Me paketën e re fiskale, po kjo mësues apo mësues do të paguaj jo më 5.598 lekë të reja në muaj, por 3.377 lekë në muaj, duke kursyer kështu 2.220 lekë të reja në muaj.